Policia e Gjirokastrës arrestoi 22-vjeçaren Regina Çelhaka, drejtuese në Foristradës, që u përfshi në aksidentin tragjik me 5 viktima në qafën e Muzinës. E reja, sipas policisë, në aksin rrugor Muzini-Orgusat është përplasur me një furgon me drejtues Bardi Prodo, 51 vjeç. Por pasoi mjeti i transportit të pasagjerëve përfundoi në një gremin. Viktima mbetën shoferi furgonit Bardyl Proda, burre grua Fiqeri Korçari 77 vjeç dhe Drita Korçari 72 vjeçe, si dhe dy ukrainas Tetiana Fedejeva 48 vjeçe dhe Olesandër Fedejeva 53 vjeç. E mbjetuara e vetme mes pasagjerëve të furgonit ishte 25 vjeçarja Greta Daberdini, e cila i shpëtoi mrekullisht përplasjes dhe deformimit që pësoi furgoni. Ajo mori ndihmë mjekësore në spitalin e Gjirokastrës dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Lëndime morën edhe dy shtetaset italiane, Ana Koskovila 23 vjeçe dhe Giulia Parimi 22 vjeçe, banuese në Itali, të cilat ishin pasagjere në Foristradë. Në dëshminë e parë për rrethanat e aksidentit, ato mësohet se kanë shfaqësuar shoqen shqiptare. Vajzat italiane citohet të kenë deklaruar se ishte drejtuesi i furgonit që mori kthesën gjerë dhe se shoqja e tyre që po drejtonte Foristradën frenoi për të shmangur përplasjen, por makina rrëshiti nga lagështia. Shoferja 22 vjeçare e Foristradës dyshohet se ka shkelur rregullat e qarkullimit rrugor. Megjithatë, ekspertët nuk i kanë mbyllur ende hetimet për tragjedinë me 5 viktima në rrugë.